Banorët e lagjes Neze, të njësisë vendore Rashbull, prej 4 viteve po përballen me ndotjen mjetësore, e cila shkaktohet nga një fabrikë peshku në afërsi të banesave, që mbetet i hedhë në kanalin që përshkon këtë hapësirë. Ata thonë se kërkesat e tyre të vazhdueshme kanë rënë në vesh të shurdhët, në dallim nga fushata zgjedhore ku mbi sotërojnë premtimet. Ka vite që është edhe lokja, ka vite që jemi këtu. Nuk je ka kërkojmë luks, je ka kërkojmë mirëqenje aq të madhe se sa nuk ne edhe vet e përgatisim disa gjëra. Çdo lloj kohë që vinë në zgjedhje këtu, 20 herë që kemë kërkuar, na 20 herë në rrugë që kemë mes aty na kanë shtruar. Po asnjë gurë nuk e kanë hedhë. Tash i erdhë kjo fundet që i vuri ka pak. Era e peshkut nuk ne lën me dalë jashtë. Gjatë gjithë verës, gjatë gjithë dimit për mytë e mnuj këtu, gjitha me tërina, gjitha gjanët. Pak të në këtë, jetë ato gjanët ma jetësore të njëri jutë me i plëcuar. Qesim punën e erave këtu, sepse ne mytin të natën e të në kohën, sidomos në pramjet, kur i hapin këto kanalet, vjeri era e peshkit. Po, moshkunjat për veti, të në nëzezat, pra ne kërkojmë që të po atë dishka. Jema në kuo, kus jema në kuo. Nuk pyet kush për ne. Ne punë edhe një firmë peshku, për zotën, kur delë vera, veshti nuk plasim si kur derat në stalë, nga era e peshkut. Në ka pyet kush njeri ne. Vajte pra bashki, bashki pas taj më orëndoj shko ke mizria e midisi shkuzet, shkuzet qova vjetë kërkes, nuk erdi kush. Si mjetë prap qova kërkes nga banorët. Prap nuk u interesu kush. Për këto familje, problematika është të theluar ndër vite. Si pas banorve, shqetësimi më i madh janë fëmijët. Po, kalamajt, pra se hajde na i kemë me, na pleshtë, jem shkue. Po, fëmija i vogullë. Si si në pislishe, s'ka boti. Une nuk e kom problem për veti. Kër vi vakti për vota, ne mojnë në parajsë. Kër kryhe në votat, ku jem pa. Zonën e pastron vetëm shiu, pasi shteti prej 20 viteve s'ka vënë dorë në këtë hapësirë. Banorët deklarojnë ndërkohë se do të vazhdojnë të kërkojnë të drejtën e tyre derisa ky problem të marrë zgjidhje përfundimtare.